për të katërt vit radhasi që Radio Kontakt organizon rubrikën e kuicit, unë kam kënaqësinë që të shpallë dhe fituesin e çmimit të parë, i cili është Ismaili. Ismail, ju jeni fituesi i çmimit të parë. Tashmë ëndra juaj është bërë realitet sepse në çdo rubrikë ju telefononit vazhdimisht dhe thonit që kishit një dëshirë të madhe për ta fituar këtë çmim. Unë jam e bindur që tashmë po fluturoni nga lumturia dhe të mirëpres më një herë dhe me anë të telefonatës. Selam aleikum. Aleikum selam. Jam Ismaili. O Ismail, sa i lumtur që jeni. Po alhamdulillah, Allahu ja problem me dënat, do ja shkruaj të pëshoja veprove të mira. Ismail Rustaj është një djalë 9 vjeçar, por gjatë bisedës me të, ai duket edhe më i rritur. Ai ka nisur në një moshë fare të vogël leximin për Kur'anin, ku edhe prindrit e tij kanë qenë një mbështetje e madhe për të. Ismaili vazhdimisht lexon dhe qëndron pranë dijes së fletëve të këtij libri të shenjtë. Është për t'u admiruar se si një djalë në këtë moshë kaq të vogël ka etje për të ditur dhe lexuar, duket i qetë dhe i buzëqeshur, me shikimin fëminor dhe të zgjuar. Kam lexuar në një libër i cili ishte për fliste për jetën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe kështu që dhe pyetjet e kuicit bazoheshin shumica pyetjeve në atë libër. Ishte emisioni Visaret e Ramazanit në Radio Kontakt që u bë shkas të zbulohej ky djalë i talentuar. Madje për të katërtin vit radhazi Radio Kontakt organizoi rubrikën e kuicit gjatë muajit të shenjtë Ramazanit. Një rubrik interesante e cila motivoj dëgjuesit e programacioneve fetare, duke i shpërblyer më pas me dhurata të shumta. Nuk është thjesht kënaqësia e fitimin, është thjesht kënaqësia e marrjes pjesë në këtë kuic. Fituesi i vendit të parë ishte pikërisht Ismaili, i cili fitoi mundësinë e udhëtimit në Haxh. Por gjatë këtij muaji Ismaili merrte pjesë në rubrikën e kuicit, ku pyetit ishin të bazuara kryesisht tek libri i Kuranit. A ishte i shkatët dhe i përgatitur, ma dje që lonte të telefononte disa herë gjatë një emisioni, duke dhënë përgjigje të sakta. Nëna e tij tregon se a i u angazhua edhe më tepër duke lexuar Kuranin gjatë ditës, dhe mezi priste pas ditën për të marrë pjesë në emision. Lajmin për shpërblimin e vendit të parë e ka pritur me mjaft gëzim dhe emocion të veçantë. U gëzova shumë, kemi mbërtitur aq shumë nga gëzimi sa që edhe motra e vogël është trëmbur. Ai ishte tepër i lumtur dhe i entuziazmuar, pasi këtë udhtim kishte synim t'i adhuronte babait të tij. Kjo edhe në shenjë mirënjohje për gatishmërinë dhe dëshirën që prindrit e tij po i trashëgonin për fen islame. Edhe për Radio Kontakt ishte një rast i veçantë, pasi është hera e parë që këtë rubrike fiton një fëmijë. Familja Rustaj falenderon stafin e Radio Kontaktit për këto mirësi, duke e parë si një shans që nuk të vjen shpesh në jetë. Gjithashtu, ata ishin të lumtur që ky çmim u fitua nëpërmjet dijeve që djali i tyre mbarte dhe për më tepër që këto njohuri ishin marrë nga leximi i Kuranit dhe librave që flasin për Islamin. E prisja, nga që kam mbajtur në një blog shënim për gjigjet e sakta edhe mendova se do isha fituese edhe elhamdulillah fitova. Ditën e premte, në datën 24 korrik 2015 në ambientet e Radio Kontaktit, u organizua një ceremoni festive në nderim të fituesve që morën pjesë në rubrikën e kuicit, e cila ishte pjesë e transmetimit maraton të emisionit Visaret e Islamit për gjatë muajt të begat të Ramazanit. Fituesit i përkisnin target grupeve të ndryshme si në aspektin e moshës, ashtu edhe në atë të nivelit shoqëror. Si fillim, ata ndjeheshin tepër të emocionuar, ku edhe patën mundësi të njihnin nga afër gazetarët e emisioneve fetare të cilve ju kishin dëgjuar vetëm zërin. Ata ndanë me njëri tjetri një bisedë miqësore, si dhe momente të fillesave të tyre në praktikimin e fesë islame. Historitë e tyre ishin nga më të ndryshmet, të dhimbshme, reale dhe të bukura. Ceremonia u mbyll në një atmosferë tepër festive dhe sigurisht nuk munguan edhe foto të shumta me të gjithë dëgjuesit.